Presidenti Rus Vladimir Putin dhe aleati i tij ngushtë Aleksandr Lukashenko u shfaqën sot duke vizituar manastirin ortodoks në Valam në liqenin Ladoga në veri të Rusisë. Udhëtimi duket se vjen në vijim të vizitës dyditore të Lukashenkos, që nisi dje me negociatat në Sterlena dhe vizitën në Muzeumin e Marinës Ruse. Sot dyshja në anën sulmuese të luftës në Ukrainë vizituan katedralen e Transfigurimit si pjesë e kompleksit të manastirit Nishullor. Zyrtarët që jeshin në kishën dekorative që kryenin rituale bashkë me priftërinë të lartë, dhe pse nuk dihet mesazhi i vërtetë i kësaj shfaqje që si në atë kohë lufte. Bielorusia është aktualisht duke pritur luftrat e grupit mercenar rus Wagner pas marrëveshjes me Lukashenkon, për t'i dhënë fund përplasjeve të tyre me Moskën. Ndërsa sipas informacioneve në media, luftëtarët Wagner tashmë po stërvisin njësi speciale të ushtrisë së Bielorusisë. Mercenarët rus Wagner arrinin në disa 10 mijëra trupa, ndërsa nuk dihet sa prej tyre janë vendosur aktualisht në Bielorusi. Dje në takimin mes dy presidentëve, Putin tha se kundërofensiva e Ukrainës për rimarrjen e territoreve kishte dështuar dhe se ushtria ruse kontrollonte territoret dikur separatiste në lindje të Ukrainës.